Një bord me 5 anëtar do të kontrollojë fonde dhe zbatimin e legjislacionit të zyrës së regjistrimit të pasurisë së paluajtshme. Vendimi I qeverisë vjen pas kthimit të këtij institucioni me vetë financim dhe miratimit të tarifave të reja të shërbimeve për qytetarët. Bordi drejtues do të përbëhet nga 5 anëtar, prej të cilëve 2 të caktuar nga kryeministri, 2 nga ministri I drejtësisë dhe 1 të caktuar nga ministri I financave. Në vendimin e qeverisë përcaktohet mënyra si do të përzihen këta anëtar. Bordi drejtues do të funksionojë si organ kolegial, me kohë të pjesshme dhe në përputhje me rregullat e legjislacionit të fuqi për organizimin dhe funksionimin e organeve kolegiale të administratës publike. Anëtarët do të kenë mandat 4 vjeçar me të drejtë rizgjedhjeje vetëm një herë. Po dje, qeveria miratoi vendimin për përcaktimin e rregullave të holësishme të bashkëpunimit mes Ministrisë së Drejtësisë dhe institucioneve të tjera shtetërore që trajtojnë çështjet e të drejtave të pronësisë. Sipas këtij vendimi, çdo institucion shtetëror që trajton çështjet e të drejtave të pronësisë paraqet pranë Ministrisë së Drejtësisë informacionin dhe dokumentacionin e kërkuar prej saj. Vendimi përcakton dhe afatet e dorëzimit të këtij dokumentacioni. Ai do të dorëzohet brenda 5 ditëve nga data e nxjerrjes së aktit apo e disponimit të informacionit në rastet kur vlerësohet se ky informacion është I nevojshëm për përmbushje nga Ministria e Drejtësisë brenda 10 ditëve nga momenti I administrimit të kërkesës së paraqitur me shkrim në rrugë zyrtare nga Ministria e Drejtësisë. Institucionet duhet të raportojnë me ose pa kërkesë të Ministrisë së Drejtësisë çdo 4 muaj sa I përket ecurisë së proceseve që lidhen me të drejtat e pronësisë. Nëse gjatë ushtrimit të veprimtarisë së saj, Ministria e Drejtësisë konstaton shkelje të afateve të përcaktuara, ajo merr një sër masash.